Rusia lëshoi raketën e parë nga kozmodromi i ri Vostochny me një ditë vonesë për arsye teknike. Presidenti rus Vladimir Putin ka udhëtuar në rajonin e lindjes së largët për parë nga afër ngjarjen. Përkundër dështimeve, Rusia mbetet lider botëror për lëshimet në hapësirë, ka thënë Putin. Raketa Soyuz mbarti 3 mikrosatelit në orbit. Baza e re nisjes raketave në Vostochny është qelësuar nga Kremlini si hapi i madh përpara, pavarësisht vonesave të shumta në ndërtim dhe buxhetit prej 6 miliard dollarësh. Ajo shihet si mjet për të zvogëluar varësinë e Rusisë nga kozmodromi në Kazakistan. Rusia ka paguar qira për përdorimin e këtij kozmodromi me vlerë prej 115 milion dollarësh në vit që nga rënia e Bashkimit Sovjetik.